Përsëri bombardime serbe në kufirin tonë verilindor. Sipas burimeve të ATSH-së, bëhet e ditur se dje rreth orës 21, Kruma ka qenë objekt i artilerisë serbe për rreth 2 orë. Predhat kanë rënë afër shtëpive të banimit duke shkaktuar 2 të plagosur dhe dëme të shumta materiale. Pas 2 orë bombardimesh, artileria serbe ka pushuar zjarrin pasi avionët e Natos kanë mundur të azgjësojnë këto qendra zjarri. Si pasojë këtyre bombardimeve, këto ditë të fundit është evakuar një pjesë e madhe e popullsisë së komunës së Golajt të rrethit të Kuksit.